Përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës. Ja ku po takohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin. Në këndin e gazetarit doja ta trajtoj edhe një herë historinë që në fakt nuk ka tronditur vetëm Maqedoninë, por kudo në përbot. Djegja apo mbytyja e 59 të rinjve, të cilët fillonin nga mosha 14 më e vogël deri tek mosha 25 dhe bendi i cili performonte në diskotekën ku një grup të rinj që në fakt nuk ishte një numër i vogël, ishin mbi 500 vet, kishin përzgjedhur që të kalonin një të shtunë, një fundjavë, ashtu siç ne të gjithë të rinjt duam të kalojmë në një diskotek në Koçan, e cila nga korrupsioni nuk gëzonte asnjë lloj licence, nuk gëzonte asnjë lloj të drejte për tu përdorur për diskotek, sepse nuk i plotësonte kushtet. Do thënë, diskoteka nuk gëzonte licencën prej në vitin 2024, konkretisht në marsin e vitit 2024. Dhimbja më e madhe është edhe sa do vazhdoj korrupsioni në vendet tona. Tani, nga korrupsioni nuk po zbardhet e vërteta e Martin Canit në Shqipëri. Sepse korrupsioni vepron, mundohet zërat të heshtin, çështje të mbyllen. Nga korrupsioni mundohet të shmanget historia e Liridonës në Kosovë dhe shumë ngjarje të tjera ku korrupsioni futet në mes edhe përfundon gjithçka. Rasti i Koçanit është një rast shumë i dhimbshëm ku kanë humbur jetën 59 të rinj. Do me thënë, është të zhdukur një gjenerat, dhe ndërto, historia më e dhimbshme është e njërës zonjë e cila ka qenë pjesë e grupit DNK, një grup i njohur në Maqedoninë e Veriut, që ka performuar në këtë grup dhe imagjinoni, ka punuar për të rritur fëmijët e saj jetim. Kjo është e dhimbshme. Ajo ka qenë vetë nën ushqyse, më thëmë vetë burr, vetë grua, dhe ajo ka punuar, çdo natë ka shkuar në për diskoteka, është munduar me mishe me shpirt që të bën lekë të rritën fëmijët e saj, dhe sot këto fëmijë la jetim nga papërgjegjësia e njerëzve. Vërtet, vdekjen e shkruan Zoti dhe kësaj gjëje ne nuk mund t'i ikim në asnjë mënyrë, por në këtë mes kanë përgjegjësi dhe njerëzit të cilët kanë gëzuar pozicionet mbi të cilat kanë dhënë urdhra për të punuar kjo diskotek. Sot mund të fajsohet gjithkush, sot mund të fajsohen dhe njerëz të cilët nuk kanë faj, por unë uroj që drejtësia e Maqedonisë të veprojë drejt, jo më kot quhet drejtësi, dhe të gjykoj ato të cilët duhet gjykuar, jo të gjykoj ato që nuk duhet gjykuar. Stani kjo edhe mund të përdoret për çështje politike dhe mund të përdoret për interesa personale, por mbi të gjitha mendoj që nuk është ky momenti që të vejmë politikën në bazë, nuk është ky momenti që të vejmë urrejtje në bazë, ky është momenti që ne të zbardhim të vërtetën dhe të dënojmë, qoftë edhe sikur të ishte ndonjë vlla i këtyre personave të cilët kanë qenë brenda. Do të thënë, le të mos ketë asnjë lloj mëshire dhe asnjë lloj falje, dhe jo të akmeren politikisht, sepse akmarrja politike nuk është zgjedhja e duhur në këtë drejtim. Vajza që u shikoni në fotografi është zonja e cila ka ndruar jetë, ajo riste fëmijët e vetme me shumë dhimbje për të siguruar bukën e tyre. Profesoresha pianos së Fakultetit të Artit Muzikor, Sara, e cila ishte vokaliste e grupit DNK, është një nga viktimat që humbi jetën nga zjarri në Koçan. Ishte një nën e 2 fëmijëve, Sara, të cilët po i riste e vetme. Gjatë gjithë karrierës së saj ajo këndonte si back vokaliste. Por pothuajse të gjithë këngëtarët e estradës në Maqedoni, ajo mundohej që të fitonte para për të rritur fëmijët e saj, për shkak se ish bashkëshorti i saj, profesor Aleksandër, u nda nga jeta në vitin 2021 në moshën 48 vjeçare. Imagjinoni çfarë dhimbje dyfisht për këta fëmijë. Lëre një herë që kanë humbur babain në vitin 2021 dhe ka qenë plaga akoma e hapur, ka qenë një dhimbje akoma e hapur, por këto fëmijë humbën edhe nënën e tyre,
humbën edhe nënën e tyre, që kjo një fakt është një dhimbje shumë e madhe. Do thënë historitë janë nga më të ndryshme. Më pas kemi një histori ku një djalë atë natë ka festuar ditëlindjen e tij të 30. Do me thënë e ka zgjedhur po këtë diskotek, e ka zgjedhur po këtë vend që të argëtohet me shokët e tij dhe të festoj ditëlindjen. Ai ka festuar ditëlindjen e tij të 30. Dhe kjo është një fatkeqësi shumë e madhe, kjo është një dramë shumë e madhe që në fakt ka kapluar të gjithë vendin. Historinë nga më të ndryshmet. Do me thënë historinë nga më të ndryshmet. Tashmë fëmijët e Sarës kanë mbetur jetim. Tashmë fëmijët e Sarës kanë mbetur dhe pa atë ndihmë të vogël që kishin. Do me thënë Sara ka qenë një nën vetushqyese, një grua që është detyruar të bëhet edhe burr, vetëm të rritën fëmijët e saj. Do të thënë, në këtë tragjedi dëgjojmë histori nga më të dhimbshmet, dëgjojmë histori nga më të tmerrshmet, reagime të mjekëve. Çdo ditë pritet situata të bëhet edhe më e keqe nga fakti sepse disa nga personat e lënduar që numri është shumë i madh, do të thënë rrezikojnë për jetën e tyre. Ajo që unë doja të jap si mesazh është kjo. Le të lejmë interesat. Le të lejmë interesat, le të shpëtojmë popullin ton aty ku ne jetojmë. Le të shpëtojmë popullin, le të shkojmë drejt drejtësisë. Le të kërkojmë ditët tona të bukura. Dhe jo të shohim interesin ton personal. Do të thënë çfarë do ju thuash më fëmijëve të Sarës, të cilët kanë patur vetëm këtë shpresë të jetës. Nën me 2 fëmijë të vegjël. Dhe Sara ikën në lulen e rinisë dhe le 2 fëmijë pas. Dhe unë jam shumë i bindur që në momentin që Sara ka parë zjarin dhe ka parë vdekjen e saj me sy, pyetja e parë e saj ka qenë se ku do t'i lë fëmijët e mi, kush do t'i rrit ato. Dhe sot kjo nën nuk është më pranë tyre. Babai i tyre ka ndruar jetë 2-3 vite më herët, pas 3 vitesh nëna, fëmijë të vegjël. Djali del nga shtëpia i lumtur dhe shkoi të festoj 30 vjetorin. Tani ne mund të themi që është e gabueshme, ato kanë qenë gabim, por këto fenomene të diskotekave ekzistojnë kudo dhe të rinjt sot shkojnë të gjithën për diskoteka. Mesazhi im është ndaj të gjithë këtyre njerëzve të cilët mundohen që të bëjnë biznese, të cilët mundohen që të hapin gjëra të këtilla, do të thënë, ju lutem shumë, më mirë investoni shumë dhe bëni gjëra të sigurta që të paktën ju nesër të fleni rahat, se sa si ky rasti në Koçan që diskoteka që nuk plotësonte asnjë lloj kushti përdoreshte për diskotek dhe qytetarët nuk e din sekretin se po ta dinin këtë sekretin asnjë nuk do të shkonte në këtë diskotekën. Investoni nëse dëshironi që edhe ju t'jeni rahat po edhe të fitoni. Më mirë fitoni pak edhe të jeni të saktë se sa shumë dhe të përjetojmë ngjarje të këtilla. Kjo është një tmerr i vërtet.